paktën kanë live ose paktën nga pjesa të qytetarëve që numri i madh familjesh në pogërdes, të cilat kanë qenë pjesë e skemës ndërtimit ekonomik, janë përjashtuar nga ndërtimi ekonomik. Pikë parë, para se të shkojmë tek procedura e tyre. Ajo që duhet të di unë është kush i ka bërë përzgjedhjen dhe kush i ka përjashtuar këta njerëz nga ndërtimi ekonomik? Bashkia apo ministri? Atëherë për t'i dhënë përgjigjen që është e thjeshtë, po bëj një sqarim në lidhje me bazën juridike edhe procedurën se si ndiqet deri në ardhjen e refuzimit ose të pranimit të përfitimit të ndihmës ekonomike. Realisht, nga Ministria Përkatëse ka ardhur një VKM me numërin 155 në dhjetor të 2016-ës, e cila do të bënte një ristrukturim të dhënjes së ndihmave ekonomike dhe konkretisht do të futeshe në një regjistrim online, një sistem regjistër, të gjithë aplikantët e që përfitojnë ndihmë ekonomike në të gjithë në 61 bashkitë në vend. Dhe konkretisht gjatë vitit 2016 filloi sistemi, u vendos në të gjitha drejtoritë e shërbimeve sociale për regjistrimin e një pyetësori dhe një formulari aplikimi për ndihmë ekonomike. Ky sistem është online, në të duhet paraqiten në rastet kur janë burë e grua ose kur është një person, një grua e divorcuar ose edhe personat që janë beqar, të paraqiteshin pranë punonjësve të drejtorisë së shërbimit social me kartën e identitetit dhe të plotësonin një pyetësor e cila bëhesh zhvilloheshe nga punonjësi me disa pyetje specifike. Realisht, edhe sot që flasim, domethënë pyetësori, formulari që plotësohet, nuk dihet se sa pikë jep për njërën pyetje dhe sa pikë jep për pyetjen tjetër, por konkretisht kërkohesh së pari një informacion i sakt, do me thonë mos jepesh një informacion i rem, pasi sistemi, si që kemi kuptuar, është online dhe me disa drejtorit të tjera dhe bëm verifikime, për shumbull për në që se ka makin, s'ka makin, ka që një punësuar një muaj, dy muaj, por në që se ti nuk e ke deklaruar a i të përjashton, ose në qoftë se një ndër pikat kryesore për shembull që nuk ke aplikuar pra zyrës së punës. Je i papunë, por duhet të aplikosh çdo muaj pra zyrës së punës për të kërkuar punë. Jan disa pika, domethënë që mendoj se kanë ndikuar në dhënien e përgjigjes. Gjatë vitit 2017, ky sistem është zbatuar vetëm në tre bashki kryesore, dhe konkretisht në Tiranë, në Durrës dhe në Elbasan. Dhe nga kontaktet që kemi pasur me kolegët, është vërtetuar që numri i personave të ndihmës ekonomike që nuk përfitojmë është shumë i lartë krahasim me ata që aplikojnë. Në bashkinë e Pogradecit dhe në bashkitë e tjera që si ishin përfshirë, u aplikua tani për muajin janar të 2018-s. Atëherë si është ky sistem? Realisht, të gjithë aplikantët për përfitimin e ndihmës ekonomike tashmë janë të regjistruar online me të dhënat përkatëse, kartelën e tyre e kanë, do vinë çdo muaj dhe do aplikojnë. Dhe konkretisht, pas aplikimit në punonjësi ndihmës sociale, ai shkon për konfirmim ose për refuzim sipas kritereve nga përgjegjësia e ndihmës dhe drejtorisë ndihmës sociale. Më pas konfirmohet nga drejtoresha e ndihmës sociale, konfirmimi që është këtu, Më pas quhet si një projekt vendim i dhe paraqitet tek sekretari i Këshillit të Bashkisë Pogradec. Por me një përjashtim, ndërsa muajt e tjerë, për shembull dhjetori 2017-s, ishte paraqitur projekt vendim me listën dhe me vlerën monetare që përfitojnë. Atje ishte vetëm lista me emrat përkatës. Do me thonë, Këshilli Bashkisë miraton vetëm numrin e aplikantëve për ndihmë ekonomike. Dhe konkretisht për muajin janar ka qenë një numër 5656 familje për të përfituar ndihmën ekonomike. Më pas, pasi aprovon Këshilli, dërgohet në prefekturë, ne konkretisht jemi në rang Qarku, prefektura e Korçës, do të thënë drejtoria e Korçës, përfshin edhe Pogradecin dhe zonën tonë, komplet bashkitë e zonës sonë. Vjen dhe konkretisht ky refuzim për mosmarrjen e ndihmës ekonomike të një numrin rreth 40% dhe konkretisht 39.6% të aplikantëve, erdhi nga drejtoria e Korçës.
me emrat përkatës që këta persona nuk përfitojnë. Këta njërë, si ka skualifikuar këto familje nuk përfitojnë. Ministria, pa tjetër. Ka skualifikuar ministria. Atëri që timit qartë në pyetjen që bërë në fillim. Këto fonde vinë nga ministria, këto fonde, më sakt, refuzimi i personave vjen nga sistemi fikzimit që është nga ministria, dhe konkretisht bashkia ka vetëm punojësit e vetë që zbaton ligjin dhe plotëson formularet për katës. Pra që t'jemi qartë dhe sërë në nëse të rinë në muajnë djetorë, ndima ekonomika, listat dhe vlera përcaktuar që nga zyra, nga drejtoria për katës, me ndryshimin nuk përcaktuar. Jo, nga zyra jonë përcaktohet vetëm numri i aplikantëve, emrat e tyre për katës. Se e përfitojnë, se nuk e përfitojnë, se cilat janë këto kritere, i përcakton sistemi pikëzimit, që është online, që është instaluar nga Ministria për Katëse. Tani pse ka ndodhur që në disa familje që më kanë parë se nuk kam mundur të i takoj të gjitha, por ka ndodhur që duket që janë vërtet familje probleme dhe ndodhur. Pse ka ndodhur që ato të shkojnë? Atëherë, siç ja u thash pak më parë, një formular që plotësohet online ka shumë pyetje dhe ne nuk e dim se cilat pikë, cilët më fal pyetje kanë më shumë pikë dhe cilat janë ato më të rëndësishme. Por nga një konstatim i thjeshtë i punonjësve tan, për shembull, del që personat për shembull që kanë deklaruar që nuk kemi makinë dhe kanë makinë janë eliminuar. Personat që kanë deklaruar që janë të papunë por kanë punuar qoftë edhe një muaj, por janë të regjistruar në sigurimet shoqërore, edhe ata se quhet një informacion i rem. Ose për shembull personat, e thash edhe pak më parë, që bëjnë aplikimin në ndihmë ekonomike, por nuk shkojnë në zyrën e punës. Edhe ata skualifikohen. Po të dinë verifikimin bësh në kasuari apo jo? Verifikimi kur plotësoj dosja në mënyrë shkresore, jo në mënyrë online. Tash janë gjithçka në mënyrë online. Çekimin e jep zyra punës për punonjësin që ka, për qytetarin që ka aplikuar apo jo për të kërkuar punë. A mundet që ta qytetarët që janë skualifikuar, ka bëhet janë për 600 familje vetëm për pogajdes, por konkretisht të riaplikojnë sërish? Atëre, si pas një udhëzimi, udhëzimi numër 5 që ka ardhur në janar, në 17 janar 2017, përveç aplikimit të ligjit për sistemin e pikëzimit, jep një opsion që 6% e fondit, duke plotësuar disa kritere bazë, mund të përzgjidhen përsëri ama nga 40% gjë 1.6% e kësaj mund të përzgjidhet për të përfituar ndihmën ekonomike që i është refuzuar. Gjithashtu, në bazë të meqense bashkia ka disa si parime kryesore për ndihmën e njerëzve, sidomos këta që janë në një gjendje shumë të keqe ekonomike, ka edhe me kërkesë të kryetarit në shtesën e buxhetit që bëm, ne bëm një rritje të fondit për të ndihmuar familjet në nevojë dhe me ekonomi shumë të dobët. Dhe ne kemi të drejtë që pas refuzimit të tyre ne të bëjmë një rishikim për ato familje që janë, nuk themi se ne kemi fonde, kemi fonde dhe duhet i plotësojmë, po, dje konkretisht u miratua një projekt vendim për miratimin e kritereve bazë që do ndiqen për përzgjedhjen e këtyre njerëzve që nuk kanë përfituar nga sistemi i vendosur për... Edhe kjo 6% është shumë i rrejt. 6% po është i rrejt, por edhe në pjesën e fondeve që mund t'i japë bashkia për familjet në nevojë, përsëri është nuk mund të plotësohet vlera dhe numri i kërkesave që janë për momentin. Shkurt të pjesë. A mundet që këto familje të përjashtura të ri aplikojnë sërish? Po, të ri është mundet, do me thënë së fundmi, po. Më përpara ka qenë kriteri që nëse ata kanë një rënje të ardhurave, mund të ri aplikojnë, ndërsa me një udhëzim të ri dhe një... Kjo ka ardhur sot që po flasim ne, që ata të gjithë që janë refuzuar mund të ri aplikojnë, po për muajnë tjetër. Për muajnë tjetër. Në total, i gjithë pogajdesit, sot ka pandemi ekonomike sa familje? 2.221 familje. Dhe konkretisht, mund të i them në njësitë administrative. Atëherë, në qytet janë refuzuar 654 familje, në Buçimas, njësinë administrative Buçimas, 428 familje, në njësinë administrative Çorav, 205 familje, në njësinë Dardhës, 89 familje, në Proptisht, 238 familje, në Trebinj,
103 familje, në Udonisht 455 familje dhe në Velçan 69 familje. Si total, 2221 familje për bashkinë e Pogradecit, që nuk përfitoi.